që nuk dihet se sa paguan fatura deri tash mund të jetë edhe 140.000 euro. Edhe 140 milion. 140.000 euro. 140 milion, më fal. Domethënë që ka shkuar, domethënë me fatura, me kamat bonesa, etj. Me radhë. Ndaj Beketit. Pra jo 110 milion, sa themi ne, po mund të ketë shkuar principali, domethënë që i takon Beketit. Pastaj ka shpenzime gjyqësore, që i paguan prapë shteti shqiptar, shpenzime administrative, pastaj ka edhe interesa, të cilat llogariten dhe vazhdojnë të akumulojnë. Atëherë zonja Mandia, nëse e marrin kështu, atëherë dhe fatura e përgjithshme shkoka. Po, fatura vjen e rritet, edhe tash që flasim, e kam fjalën edhe për çështjet e tjera. Patjetër që vjen e rritet. Edhe diçka tjetër, nëse nuk ekzekutohet, patjetër që rritet dhe nëse qeveria nuk ulet për të bërë negocime në lidhje me ekzekutimin e këtyre vendimeve, sepse ka edhe fazë negocimi. Shpesh kemi qeveria ulet për shkakun me Beketin në rastin konkret për të negociuar interesat, kanë hequr dorë nga interesat dhe është ekzekutuar vetëm principali. Disha të them diçka tjetër në lidhje me deklaratat e zonës kryeministres. Duhet kemi parasysh, flasim për Shqipërinë, nuk e di se cilit model i referohet, se ndoshta bëhet fjalë për shtet tjetër i cila ka ratifikuar me rezerva konventin e Iksidit. Okay. Në 25 i konventës që flet për jurisdikcionin e kësaj këtij tribunali, domethënë, flet për çështje të caktuara ku shtetet munden që të kenë rezerva në lidhje me çështje të caktuara, të cilat nuk mund t'i pranojnë që gjykohen atje. Dhe tjetra është që ka një mekanizëm për ta denoncuar, që mekanizmi i denoncimit pastaj është çështje tjetër sepse ka një barr shumë të madhe për Republikën e Shqipërisë. Për shtetin tonë. Një gjë, zonja Mandia, për ta qartësuar. Përse po i humbet